Përshëndetje njerë, këtë herë kam janë njësë me i video, Fortnite, është i raport që pëlluj. Djeve që mora, kështu që ta shë që... Të provojmë, kështu që hajtë. Let's go, nuk di i fort mirë me luzë, dhe të cako marë lojen. Kështu që... Thank you.
Nějaký kus. Mě je to velké, co to tak sladí.
Thank you.
Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Če evitovaný hák, bo jo. Vás hamit, ale nie, vás na pos. Starší evitovaný. Victory. Hala, Lunko. Red, yeah, let's go. Pro njerë, skačke video, për sajt më sara me bu like, subscribe, share video, shimi video tjera.